kam 2 minuta. Kjo është një përplasje institucionale, po këtu vetëm një fjalisë e dua 2 minuta për Pezdan. Po, për post që është përplasje shumë e fort institucionale, unë mendoj që është precedenti më i rrezikshëm në sistemin e të drejtës në Republikën e Shqipërisë. E qartë. Pezdët, po themun, ku shëndrojnë tani? Ku? Kam parë sot një tjetër postim që ti ke bërë, shoh vazhdimisht postime, le të themi, optimiste përsa e përket... Unë jam shumë optimiste, jo se besoj ke spaku, si që thash, as unë as një nga ne që kemi bërë denoncime pa fund. Një minut kam. Rion Velia e ka mbi 60 dosje që i kemi quar ne, unë dhe bashkë me Aleancën për Mbrojtjen e Teatrit, për post dosjeve që ka quar Belindi e Partia Demokratike. Kështu që me gjithë dëshirën që mund të ketë Altin Dumani, me gjithë dëshirën që mund të kenë spakistët, Rion Velia nuk shpëton dot. Çfarë do ta detyrojë? Për shkak, po për shkak sepse lufta e PD-s midis atyre që ndjes pas që hikën dhe grupit që ishte Partia Demokratike Reale, ishte një gjë publike. Po. Ndërsa ajo që pëndonë Partinë Socialiste është shumë e rëndë. Është një betej për jeta vdekje. Betej atyre e brendshme. Po, është shumë e madhe. Është një shtys shumë e madhe që të tësoj dëri në mare në përgjësive. Po, ju marë vëtëm dy element. E para, pse Zoti Rama duhet të merte Blendi Gonxhen nga drejtues politik i Dibrës të asilën Tiran, e para dhe e dyta. Në takimin e djeshëm, midis drejtuese politik të Tiranës, ku ishte dhe Blendi Gonxhen, qartasi mungon të personi kryesor që i pretendon. Pra, shkohet në pranga sepse e ka lëshuar Rama këtë... Pa tjetër, sepse ne nuk mund të mohojmë ato të vërtetat më dhaja. Më falë, ku shi tha qyrbes që t'jep të dorheqen? Po, Ilir Beqa e tjetër. Pra, kjo është dekonspirimi më i madh dhe turpi më i madh dhe kjo është vepër penale. Po, Rama që e lëshon? Në një fjali, Rama po i lëshon, sepse Rama ka piksynim vetëm vetën dhe karikën e ti. Rama për vetën e vetë dhe karikën e ti është i gati... Po qëfar presioni ka aji, po them? Pra, se po e lëshon në këtë momente? Presioni që ka Rama është në fakt presioni bandave që po e drejtojnë këtë vënd. Rama nuk po e drejtojnë këtë vënd. Këtë vënd janë grupet kriminale të cilët janë investuar qoftë në 13-ën, 17-ën, 21-ën dhe edhe të doj Rama... Ata, ato lekët që i kanë investuar për Rama, ato grupet kriminale, të lidhur me Edi Ramën, të lidhur me Belinda Balukun, të lidhur me Rion Veliajn e tjerë, i bëjnë një presion tjerë zakonqëm, për kjo nuk do thot që Spaku nuk duhet veproj. Mënyra se si vepro Spaku është qartasi që është me urdër politik. Dhe leta fillojmë me Rion Veliajn, dhe jo më kotë sot dje Rama është larguar në Serbi për një vizit që nuk e thot arsyen, dhe në fakt, kur ndodhin arestime të mdhaja, a i largohet jashtë vëndit që mos jetë prezent. Shumë e mkoha, ku a i tregon të gjitha? Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit shumë, është gjithmonë kënaqësi për mua. Do të shkëputemi rit